إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Gjithë falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut xhelle xhelaluhu, vetëm atë e falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, kurse salavatet dhe selamet nga thellësia e zemrës tonë në këto dita të ndritura ia përcjellim profetit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e tyre me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër muslimanë, thotë Allahu xhelle xhelaluhu në Kur'an në Suratul Baqara në ajetin 203. Tha Allahu xhelle xhelaluhu wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi Wa men ta'akhkhara fala ithma alejhi limen ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilejhi tuhsharun. Tha Allahu xhelle xhelaluhu përkujtonja Allahun xhelle xhelaluhu dhe përmendnja Allahun xhelle xhelaluhu në ditët e përcaktuara, në ditët e numëruara të cilët janë të caktuara, vallë thua si t'i kuptojmë se cilët janë këto dita vetëm me shpjegimin e dijetarëve të cilët janë komentatorët e mëdhenj të Kur'anit, nëse na vetëm i lexojmë këto ajete, qartë ashtu simbas së gjuhës që ka ardhur, cilët janë këto dita të caktuara që tha Allahu xhelle xhelaluhu, përkujtoni Allahun xhelle xhelaluhu në ditët e përcaktuara. Cilat janë këto dita o vëllezër? Na i shpjegojnë komentatorët e mëdhenj të ummetit të cilët ishin të mëhershëm të cilët ato ishin të dalluar me dijen e madhe të tyre ashtu sikur që na tha Ibn Rexhepi rahimehullah se shumica e mufesirëve komentatorëve të Kur'anit të të parëve dhe të atyre të cilët erdhën pas janë në shpjegimin se këto ditët e caktuara janë ditët e teshrikut. Cilat janë ditët e teshrikut? Çka janë ditët e teshrikut? Ditët e teshrikut janë ditët e 11, e 12 dhe e 13 pas ditës së Bajramit, ditës së therjes së madhe të Kurban Bajramit. 11-ta, 12-ta dhe 13-ta. Këto janë ditët me të vërtetë të mëdhaja, ashtu sikur që na tregoi Ibn Omeri radiallahu anhu dhe na i shpjegoi ky është sahabiu i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili tha se bëhet përshpejtimi që Allahu xhele xhelaluhu e ceku këtu në këtë ajet dhe tha kushdo i cili dëshiron që të përshpejton ditët e qëndrimit në Mine ku haxhilerët qëndrojnë në 11-ën ditë, 12-ën dhe 13-ën në Mine për të i hudhur gurët në xhemarat atje ku hudhen gurët te shejtani. Tha Allahu xhele xhelaluhu kushdo i cili e përshpejton për dy ditë nuk është mëkat, e kushdo i cili don ta vonon dhe një ditë, pra të janë tre ditë, nuk është mëkat për atë i cili është i devotshëm dhe ka frikë Allahun xhele xhelaluhu që ta arrin devotshmërinë. E tha nxitimi, tha Ibn Omer radiallahu anhu, është te këto ditat e teshrikut. Janë këto tre ditët pas ditës së therjes së Kurban Bajramit, janë dhe tre ditë pas të cilët quhen Ejjamut Teshrik, ditët të cilët janë ditët e teshrikut. Çka don thore fjala Teshrik, o vëllezër dijetarët në dy kuptime, por ajo që e shpjeguan shumica, se janë ditët e varjes së fe, së tharjes së mishit. Është quajtur ditët e tharjes së mishit, që në këto dita thernin kurbanët dhe haxhilerët i varnin mishin, më herët s'kanë qenë komoditeti, sikur që është te na që me e futur në friz, por e thernin mishin dhe e varnin mishin në diell. Dhe kjo fjala e varnin në diell e nxjerrnin pra për të lindur dielli për të i tharë ata, janë quajtur pra ditët e tharjes së mishit. E ditët e tharjes së mishit na i shpjegon kush pra? Na i shpjeguan ato të cilët ishin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sikur që tha Imam Ahmedi rahimullah, sa e shkëlqyeshme dhe e mrekullueshme fjala e Ibn Omerit radiallahu anhu i cili na tregoi se ditët e caktuara të Allahut për ta përmendur Allahun, për ta madhëruar Allahun, janë këto ditët e teshrikut dhe kjo është fjala e Ibn Abbasit komentatorit më të madh të Kur'anit, djalit të axhës së Muhamedit sallallahu alejhi ve sellem, i cili na e shpjegoi se këto janë ditët e teshrikut. Këto ditët të cilët me të vërtetë në to theret kurban dhe në to madhërohet Allahu xhele xhelaluhu dhe në to adhurohet Allahu xhele xhelaluhu dhe falënderohet Allahu xhele xhelaluhu për arsye se këto dita kanë vlerë të madhe shumë dhe janë festë për ne muslimanët. Këto na e tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Abu Davudi, Tirmidhiu dhe Nesaiu nga Uqbet ibn Amir radiallahu anhu, i cili tha se dita e Arafatit, dita e therrjes së madhe, dita e kurbanit dhe ditët e teshrikut janë iduna ehlel islam. Janë dita feste për ne, o vëllezër, këto dita janë dita feste për ne. Dhe tha pastaj janë dita haje dhe pije. Ejjamu eklin wa shurb, janë dita të hajes dhe të pijes dhe të përmendjes Allahut xhele xhelaluhu. Hadithin që transmeton Imam Muslimi, gjithashtu pra nga Nubejshet el Hudheli radiallahu anhu, e shtoi pra me me, me theksim tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ejjamu teshriqi ejjamu eklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Tha ditët e teshrikut, pra ditët e tharjes së mishit janë ditët 11, 12 dhe 13, këto ditët e Bajramit të cilët na jetojmë dhe veç jemi në to, tha pejgamberi sallam janë dita të hajes dhe të pijes dhe janë dita të përmendjes së Allahut xhele xhelaluhu. Përkujtimit të Allahut xhele xhelaluhu, Derisa hadithin tjetër, të cilën e thekson me tekst pra, që e transmeton Abu Davudi, Dhe gjithashtu Ibnu Maxhe dhe Nesaiu nga po i njëjti sahabi Nubejshet el-Hudheli radiallahu anhu, i cili tha se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kështu: Inni kuntu nahaytukum an luhumil adahi fawqa thalath kayma tasa'akum. Tha unë ju pata ndaluar, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që ta ruani mishin e kurbanit mbi tre ditë. E pat ndaluar pejgamberi sallam që të, nda, që të mbahet mishi i kurbanit më shumë se tre ditë. Për të qenë i përhapur në te fukarat. E të përhapet për këto mbrenda tre ditëve të shpërndahet e të i përfshin gjerësia fukarat dhe ato të varfërit. Tha po ja erdh Allahu xhele xhelaluhu me lajmin më të mirë. Tha atëherë kini drejta tesaddeku. Jepni sadaka prej mishit të kurbanit, ruani dhe hani prej mishit të kurbanit dhe të runi prej mishit të kurbanit. Tha fekulu, wa tesaddeku, wa dekhiru. Hani prej saj, ruani prej saj dhe jepni sadaka prej saj. Mirësi e Allahut xhele xhelaluhu që në këto dita edhe të therish kurban, edhe të afrohesh te Allahu xhele xhelaluhu, ta përmendish Allahun xhele xhelaluhu, ta falënderosh Allahun xhele xhelaluhu, të hash e të pish e të gëzohesh se është festë e jona në këto dita, që na lusim Allahun xhele xhelaluhu që t'i bën dita të festës dhe gëzim për gjithë muslimanët. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi al-ali al-a'la wa salatu wa salamu ala an-nabi al-Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa qatafa wa ba'd. Të nderuar vëllezër, me të vërtetë se jemi në dita të çmuara, të vlerësuara dhe të shenjta, por fatkeqësisht te muslimanët gjenden njerëz të cilët kalojnë këto dita të ndershme, të vlefshme e me pozitë të lartë te Allahu xhele xhelaluhu dhe këto tekste të cilët i ndëgjuat janë fjalë të Allahut edhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilët na theksuan vlerësimin dhe pozitën e lartë të këtyre ditëve, por për fat keq gjen te muslimanët të cilët ju kalojnë këto dita sikur dita tjera të rëndomta, pa asnjë vlerë dhe pa pakujdesi. as pa shprehje madhëri dhe pa shprehje shenjtëri të këtyre ditëve të mëdhaja, të cilët janë ditë feste për na. I ngushtohet shpirti dhe zemra një muslimanit i cili Allahu ja ka bo dita të festës, Ai ende ndoshta dhe në ditën e festës së Kurban Bajramit, në ditën e madhe, nuk mund të i qëndron pas ikindisë e sheh duke shkue te ara e tij. Del në punën e tij. Ku është çmoshmëria, o vëllezër? Nuk thomi se Islami dhe feja jonë e ndalon punën. Feja jonë është e punës dhe e përpjekjes. Për të punuar dhe për të arritur dhe për t'u ngritur. Po ku është çmoshmëria dhe vlerësimi i ditëve që Allahu t'i caktoi ditë feste? Ditë përmendje të Allahut. Në këto dita falënderohet Allahu, madhërohet Allahu. Nuk është të madhërohet Allahu vetëm ditën e Bajramit me muezinin s'paku disa herë Allahu Ekber dhe pastaj të harrosh. Dita ku madhërohet Allahu vazhdimisht të bëjsh tekbire me zo e të ecësh e kado që të shkojsh të bëjsh tekbire thush Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber walillahil hamd. Ta bëjsh ta madhërosh Allahun, ta përmendish Allahun se Allahu tha wadhkurullahe fi ejamin ma'dudat, përmendni Allahun këto ditët e caktuara që janë dita të Bajramit që ndoshta shpirti jonë na shtrëngohet e nuk mund të i bëjmë sabër një ditë feste që Allahu na ka caktu edhe nuk mund na të jemi nga ata të cilët e madhërojmë. Dijeni o vëllezër se një popull që humb vlerësimin edhe çmueshmërinë edhe ta madhëron ritin e Allahut që Allahu i ka bo dhurim, i ka bo rite nëse na nuk i madhërojmë Ta dimë se ka humbur vlera e atij populli. Fillon të i zbehet imani i tij dhe të i dobësohet besimi i tij, atëherë kur ai e ka nënçmuar ritin e Islamit dhe shenjat e Islamit të tij. Dy ditë i kije festë e të shtrëngohet shpirti e të dalësh përsëri, do të punojsh dhe do të kënaqesh, mirëpo ku ngel vlerësimi i ditëve me vlerë të cilët janë të këtyre ditëve që përmendet Allahu xhele xhelaluhu. Të i ringjallmi këto dite o vëllezër me adhurim, të i ringjallmi me haje, me pije dhe me gëzim e të shprehim falënderim ndaj Allahut xhele xhelaluhu dhe madhërim. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa aqimus salat.